Antarët e Këshillit Bashkiak të Lëvizjes Socialiste për Integrim organizuan dëgjesa publike për të marrë mendimin e qytetarëve në lidhje me projektin e sheshit Skënderbej. Kreu i këshilltarëve të LSI-s Shezai Rokaj u shpreh se dëgjesat synojnë përfshirjen e qytetarëve në vendimarrje. Mbështesim konceptin për t'u kthyer sheshin qytetarëve. Ne duam që ky projekt realisht të bëhet i qytetarëve, realisht të realizoj ato elemente të domosdoshme për një shesh të një metropoli, ne mendojmë që të marrim mendimet e ekspertëve për këtë çështje. Nën kryetaria e Bashkisë së Tiranës Brunilda Baskali kërkoi qytetarëve që të japin mendimet në lidhje me këtë projekt. Po mendimet tuaja, unë doja që ti bënim në një dokument. Grupi këshilltarëve tan ti paraqiste zyrtarisht pranë Bashkisë së Tiranës, kryetarit dhe grupit që ka punuar me projektin. Në këtë dëgjesë morën pjesë edhe drejtoresha e politikave dhe edukimit mjedisor në Bashkinë e Tiranës Diana Mile, si dhe antarja e Këshillit Bashkiak të LSI-s Erisa Xhixho. Kjo nismë do të pasohet edhe me të tjera dëgjesa, ku do të merren parasysh edhe mendimet e qytetarëve.